kam gruan aty të bëjnë mani kimio, ka seancën e tretë, nuk ka i dalë shumë. Më dhe një recetë doktoresha. Bashkëshorti i Halime Sinanit nga Durrësi, sa po ka dalë nga dyert e spitalit onkologjikut, me shpresën e vdekur se nuk mund të gjejë ilaçin për bashkëshortin e tij 63 vjeçë. Është në mungesë dhe sigurohet vetëm nëpërmjet spitalit. Irinotecan, në kombinim me preparate të tjera, është i rëndësishëm për të luftuar kancerin, kryesisht atë të zorrës. Më dha një recetë doktoresha, shkolla në brodhën për farmaci këtheja, s'kishte, e shekot, dhe thamë, më së më ndokot. Se isha bënë kështë jetë, që ministrë jesh aty, që qa, unë nuk e kuptojnë. Po mungon një lashta, do bëjnë të tjerë, ja, dhikja unë qa i lashtë jeshky, thotë farmaci tonë, gjë nuk e ashtu fare në këte. Kjo është i lashtë që duhet të asiguroj spitalin? Po, duhet të i kombinuar me i lashtë dhe tjera, po mera jo. Halimja prej 3 vite është vuan nga problemet me zorën e trash, për të cilën i është nënshtruar edhe një operacioni, ndërsa së fundmi sëmundja ka avancuar duke i prekur edhe mushkrit. Në këtë rast, veç dhimbjeve, kostot financiare janë shtuar edhe më shumë për këtë familje. Era të analiza në Durrës, ajo kështë e bërë gjusë ma ke fara e Durrësit, edhe këtu, si ka bërë gjitha, për nejse e bërë të privatit të shi. Bërë të privatit, për s'ka një 10.000 lekë, 10.000 lekë që më duke të shu të shi, se s'pë mërë vesh, bërë 5 skanerin, 1.400.000 lekë, paletë të tira pasaj 100.000 lekë që skanere, ku di unë nuk e di shatë të më përdojtë. Pra gjithë këto i ke marë gjitha në privat? Të privat. Të tjerë pacient problemin e shohin edhe në shërbimet e tjera të QSO-t, në vonesat e përgjigjeve pas ekzaminimeve, duke agravuar edhe mëtej sëmundja. Problem që e këmë dhe një ankes, na atë urologjisë, kur mami bërë ndryrjen, nuk më këthen përgjigjen e biopsis në kone dorë. Se mos të këthen përgjigjen e biopsis mami, të alen tani të hapërapet ka ishë shumë. Mira jo, leqeri, e aroj, nuk shkoj. Por këto detyra e këtyre, a është që të japin përgjigjen gjdo pacientit? Denoncimet të shumë të vazhdojnë për marrë shërbimin në privat, apo mungesa ilaçeve, deri në përgjysmim të dozave të tyre. Djalin një të sëmure tregon për 2 raste në spital, nëna e të cilit është një nga pacientët e onkologjikut. Vende ndërhyrjen, të urologu shumë analiza i kam bënë private, skanje të në Berat. Po, për një skanje vetëm kam paguat 250.000 lekë atje, imagjino se s'punon të në spital. Edhe shumë analizat të tjera. Mami me i mori ilaqet, po pash një dizonje që po pristin akoma për ilaqet, kishin ngellur këtu duke pritur një ore më shumë. Më ngrija të këtu për e modhe, zëmësami i tjetër. Jo e ma ka zëmësu doktore. I qik doza me i urët. Ju ka thënë se pse ka ullur dozën e ilaqet? Ka që s'kishte pra këllu ilaqet, për momentin. Por qytetarë ndjejnë pak më mirë që kur në media nisën denoncimet dhe prokuroria procedoi penalisht dhe akuzoi 7 mjek, infermier, farmacist e koordinator, krahasuar me më parë atyre tashmë ju duket se diçka po ndryshon. Jo, po që një javë që dhe diçka pas ratë që... Po më herët para një javë? Shumë, po ma e zina keni vullë vizje njerëzit. Po keni ardhive shumë mirë. Për para, duhet me dhanë që të futësh.